Este i detyrimë për të qenë sot tu në këtë shesh të qytetit studentit, në këtë shesh të demokracisë, në këtë shesh ku thirrjet liri demokraci ushtuan për hetë parë plot guzim dhe pa frikë në Shqipëri, së bashku me moton të abejmë Shqipërin, e duam Shqipërin që gjithë Europa. Dhe jam tu për të dëruar lëvizjen studentore në mënyrë të veçantë udhëheqësin e paharruar të kësaj lëvizje heroin e demokracisë Azem Hajdarin, i cili pati një rol kyç vulkanizues në ato momente kritike të historisë së Shqipërisë, por edhe gjithë studentët e tjerë, gjithë ata që dhanë jetën për lirinë, për demokracinë, si Arben Brozi, dhe shumë të tjerë, dhe i kosisht të gjithë ata të cilët kur nuk i kanë trathuar idealet e dhjetorit, të lirisë, të demokracisë, të pluralizmit politik, edhe tani është koha për një thirrje tjetër, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa dhe të rikthejmë Shqipërinë në shinat e vërteta të demokracisë, të lirisë, të drejtave të njeriut dhe ekosisht të garantojnë të ardhmen europiane të vendit ton, larg çdo pikpyetje dhe alternative boshe. Zotë President, ditën e djeshme, këshilltari ju Elgjo ka shprehur qëndrimin tuaj përsa i përket vendimit të gjykatës kushtetuese për zgjedhjet e 3 qershorit, duke cësuar si një cënim të demokracisë, cënim të ligjit. Cili do jetë hapi juaj i radhës përsa i përket zgjedhjeve të 3 qershorit? Nuk dua këtë moment të shfokusoj me çështje të tjera. Unë do të jem dispozicion tuaj për këtë çështje që ju të më bëni pyetje, por dëshiroj të gjithë të përqendrohen në qëndrimin zyrtar të presidencës të shpallur dje, pra do të kemi kohë, nuk do të shmangemi pyetje tuaj për këtë çështje. Dhe tani edhe njëherë tjetër përshëndetjet më të përzemta për të gjithë banorët aktual të qytetit studenti, për gjithë studentët e sotëm, jo vetëm këtu, po në gjithë Shqipërinë. Ne presim shumë prej tyre, edhe ata duhet të marrin dorë udhëheqjen e proceseve demokratizuese në Shqipëri, sepse guximi i tyre dhe përgjegjshmëria e tyre për të ardhmen janë të pa zënësushme dhe do të kenë mbështetjen time në çdo kohë. Edhe një pyetje, me që sot jemi 31 vite nga lëvizja dhjetore, si e shihni ju si presidenti i Republikës ndarjen e Partisë Demokratike që ka qenë edhe themi gurthëmeli i demokracisë e pluralizmit të ndarë në dy kampe sot? Tani nuk jam këtu për të marr me çështjet tilla. E rëndësishme është liria, demokracia, pluralizmi politik të kthehen në shinat të qëndrueshme së bashku dhe me të ardhmen europiane të Shqipërisë dhe vota e lirë, gjithë përfshirja mbeten vendimtare në këtë proces. Dhe në fund fare, liri, demokraci, jo më vonë po tani. Hajde, miru pasë.